I ftojmë këtë qytetarët nesër me ardhë edhe me i blloku zyret e ZRRE-s. Për ndryshe, na kanë shkel me çizme në kry, e në kom, e këtë gjithë ka na kanë shkërrari. I ftojmë këtë qytetarët me na u bashku edhe me protestu kundër shtrenjtimit të rrymës. Kjo nuk është në rregull, kjo është absurde. Thonë policia përdor dhunë, ZRRE-ja e shtrejton rrymën vit mas viti dhe na nuk kem asnjë opcion tjetër përmes protestës. Këta nuk nalen. Ju ftojmë bashkëngjitemi nesër në bllokadë, nuk do përsëri, përderisa nuk jep zotim publik ZRRE-ja për me nal vendimin për me rritë çmimin e rrymës.